Kryetaria e AK-s Ramush Haradinaj ka insistuar se kryeministri i Kosovës Albin Kurti dhe presidenti i Serbisë Aleksandar Vučić kanë agjendë të përbashkët dhe punojnë bashkë. Haradinaj ka thënë se të dy krijojnë kriza për të nxjerrë njëri tjetrin nga problemet. Tuaj e ka përmendur të sulmin terrorist në Bajnë, në cilën mbetet vrar pjesëtar i policisë së Kosovës, Afrim Bunjaku dhe tre pjesëtar të grupit terrorist. Vučić e Kurti janë bashkë, janë me një agjendë, punojnë bashkë kur Vučić është ngushtë e bën ai budallik. Albini duke nxjerrë për krizave atë kur Albini është ngushtë e bën ai ndonjë krim, e sulm terroristi ai në Bajnë dhe nxjerrë për problemet. Kryeministri Kosovës Albin Kurti ka thënë më tej Ramush Haradinaj. Kryetari i AK-s Ramush Haradinaj më është shprehur i bindur se pretendimi i tij do të vërtetohet. Është shumë e thjeshtë, do të vërtetohet si në një regji që e shpjegova që na ka lënë kështu, ka theksuar kryetari i AK-s. Haradinaj më ka folur edhe për përpjekjet e qeverisë për të shtrirë sovranitetin në pjesën veriore të Kosovës. Kryetari i AK-s Ramush Haradinaj edhe këtu ka thënë se kryeministri i Kosovës Albin Kurti po vepron duke bashkëpunuar me presidentin serb Aleksandar Vučić.